Edhe pse Stoltenberg palemëroi separaselisë në NATO-s ka vend për flamuj të rinj, ai porositi se nuk ka plan B për Maqedoninë. Çelësi i vetëm që do t'i hap dyert aleancës është marrëveshja me Greqinë dhe ndryshimi i emrit kushtetues. Stoltenberg tha se mundësia që Maqedonia të hyjë në strukturat e NATO-s me referencën e përkohshme është pothuajse zero. Ako vashit e Napoli. Në qoftë se përpjekjet tuaja zbatohen në parashikime të rrejshme, se mund të bëheni pjesë e NATO-s pa e zgjidhur çështjen e emrit, përpjekjet tuaja do të jenë të kota. Këtë e përsërisi më shumë herë. Pozitat e Maqedonisë mbeten të njëjta. Kryeministri Zaev është i bindur se vendi i meriton strukturat euroatlantike dhe ai ende po shpreson se Maqedonia do të bëhet antarja e 30 e NATO-s. Vreme e të givneseme vo zavrshnica proceset e në integracijë. Është kohë që t'i përfundojnë proceset e integrimit të të gjitha vëndeve të rajonit që duan të bëhen pjesë e familjes së aleancës së veri Atlantikut. Ne jemi të gatshëm të punojmë së bashku në realizimin e këtij qëllimi. I pyetur se si e komenton ndikimin rus në Ballkan, sekretari i përgjithshëm i NATO-s tha se prania e tyre në rajon do të përforcohet. Në lidhje me skenën e brendshme politike, Stoltenberg tha se pushteti dhe opozita duhet të punojnë së bashku në ndërtimin e rrugës eurointegruese. Stoltenberg agjendën e sotme e filloi me takim në Ministrinë e Punëve të Jashtme me shefin e diplomacisë Nikola Dimitrov. Dimitrov në këtë takim theksoi se pret rezultat pozitiv nga samiti i arshëm i aleancës. Ai pas kësaj u takua me presidentin Ivanov, me ministren e mbrojtjes Sheqerinska, ndërsa në kuvend kishte takim me liderët e partive. Takimi me Zaevin dhe konferenca e përbashkët për shtyp shënoi fundin e vizitës dyditore të njeriu të parë të NATO-s. Good friends. My hero. Thank you. Thank you.